duar. Urdhëro? Apo edhe komplekset më shumë. Persona të cilët ja ta leabroj për gjithë. Persona të cilët ndjehen të shqetësuar nga para gjykimet kanë mungesë vetbesimi dhe ndjehen të pasigurt në publik. Sa do që tjetëri mund të të paragjykoj për dukjen, për pamjen, për mënyrën e të folurit, në qovë se ti e ndjen vetën brenda originalitetit tëndë dhe shfaqesh ashtu si çdit ti më së miri, atër paragjykimet nuk kanë asnjë lloj efekti dhe nuk mund të ndikojnë në jetën tënde, asë në parasitet tua publike. Komplekset, po, personat e cilët janë të kompleksuar, ose kanë një angst të shtuar social, ose janë të ndërtuar prej një personaliteti me ndjenja turpi, me kufizime, me probleme ndoshta edhe të personalitetit, ose janë kontroluar shumë nga prindrit, nuk kanë pasur aftësi ta shijojnë lirinë e tyre egzistenciale, atëherë ka persona, jo vetëm që kompleksohen, por e kanë të vështirë edhe të artikulojnë fjali apo të komunikojnë një për një, e dialogojnë me një person tjetër e lërmë të paraqiten publikisht në sy të masës. Dhe kjo është më të vërtetë problematike, prandaj formimin e mendimit e mundson edhe leximi. Shiko, për të luftuar komplekset, ne duhet të jemi shoqëri që lexojmë, edhe që jemi të interesuar të njohim njerëz të tjerë, por leximi për mua është komponenti kryesor që redukton më shumë se sa gjysmën e problemave komplekseve tona në paraqitjet publike. Shikoni reality show. Shikoni Big Brother VIP Kosova. Tash po e flas sabër. Më thoni kush nga aty mund t'ju duket më i lezuar dhe ose më e lezuara që shfaq natyrën e saj apo natyrën e tij të hapur në komunikim me të. Unë e kam dhënë mendimin tam. Për mua nuk mundet më qenë e kemi një pengesë po më duket me Ronin. Do lidhemi shumë shpejt me Ronin. Apo, si duket e ka telefonu dikosh, edhe sot lidhemi me Ronin, arta që shemë ndonë këtë pjesë, e kemi Ronin, por po e marim edhe përgjigjen e artës me këta që e tha Roni, që shemë ndonë? Menoj, Dilara, që nëse flasim për një reality show është të vërtet, që herdo kur dhe, sa do që mundemi me vendosë një, ashtu një maskë, këthem, ose një strategjit lojës dikur, herdo kur dhe ka me dalë ajo, vetja jonë dhe ajo se që ka na mendojmë me të vërtet lidhur me një situatë caktumë ose që shna këshim vepru, pas që është një izolem edhe ndjenjat jënë pak ma ndryshe.